Më datë 13 qershore e thorës 22, pjestarët e policisë të stacionit policor në Tetov kanë privuar nga liria 31 vjeçarin e A për arsyes së rethorës 20-20 minuta në rrugën Kaukaska pas një zënke verbale e A me mjetë të mpret i ka shkaktuar plak 28 vjeçarit R.A. nga Tetova i cili është dërguar në kompleks klinikat Nën Tereza në Shkup për dhënjen e ndihmës mjekësore. Gjatë arrestimit, e A ka dhënë rezistencë aktive dhe ka sulmuar fizikisht pjestarin e policisë. Personi e A është mbajtur në stacionin policor për procedurë të matutjeshme. Si pas informacioneve jo zyrtare, personi lënduar ndodhet jashtë rrezikut për jetën, ndërse ende nuk dihen motivet e kësaj zënke.